Në të shkojnë të në lëjë. Në më kujnë. Për ku një shpirë? Në më ke thënë me të i thënë për balë. Në të shkojnë finalisht të marrë shtankë. Po ka, po manifestojnë. Manifestojnë. Më më hapë? Më lëjë të ndërrojë, se kam qefë. Më ndërroni me rratë. Pse një prejtë në ndërrojë? Si ja u prejtë sesioni të. Më ndërroni me rratë. Shko ke e folë me mua, po? Ha? Më dhe një këshilë, folë para syve, jo mrapa. Pra më dhe sa këshilë? Përdore. Përdore. Më shumë këshilë, sot. Më së folë mrapa. Kështë dhe tua si fusë në gjemë pare. Dhe të kesh intelektin tim, pasaj ti marë përsi. Ty e më rratë. Po ku karikohesh, që ka dhonë karikohem? Që më punë si tomate. Ty e shumë tjerve, ty e me rratë. Se kuptova këta? Se kuptova këta dhe si oje? Mendoje. Jo, jam shumë e qartë. A vashë keko plot. Deri në finale, hy, keko. Të dhe menoj deri në finale. Në në hiqë. Si pas vëndit ku vëndit, si tush silo. Se kam problem hiqë. Në gëzon ke lujtë shumë bukur, sot. Edhe me gjithë do gabime, prap ishte shumë i shpejt. Sot thash me ku? Më, unë i më këthy këtë, e thumë, për mas, unë e mënojë që se dhe të më këthy, apet për mas të ajem në shtip. Ti Albano dhe Baby G keni fitu sot. Që keni fitu? Jo, keni fitu për më ishte shumë mirë. Nominimin. Po, s'ka të bëjnë farë nominimin. Nominimin stregon në zgjë. Valter, prej nga 20 herë. Ose i theti, a i të mytë. Po rëzova dhe unë, si isha në kondicionet. Po ti njerë, pa i 6 meter. Unë e prisha. Exageroj fare. Bjerë qo prap, bjerë qo prap. Unë e prisha lojën. Gjela shumë që. Po, Valter, që e të bomë? 20 herë u fi mrapsh. Ti njerë, pa i 26, 22. Para kështë s'kide par, shumë e pështirë. Djerë s'kide par. Po edhe me hapë sfiden. Edhe me hapë sfiden, po da. Jo. Që është më da... Udo fke më sfingu më halala, që shumë fpe po s'ke me ndimu më pa. Po gjithë, ku i nëzorën në klipi Nikos, e nëzorën pasaj Valeri, që e kënë zërë, nëzorën Niko Komani, që e kënë zërë Valter prej nga me më. Êshtë të e kuptoj shaka në tuaj, për këtë nuk është mjemi i vërtet. Pse prej nga e kënë zërë? Jo, që e këtë e kënë zërë, Valter prej nga. E kuptoj shaka në tuaj, për mua nuk më duket në vend. Për s'ka gjë, s'më ke lande i parë. S'ka gjë, unë jam solak. Valteri do vinë finale me atë tankun tim, dhe të mërë të ati. Në vinë me qifta dhe në pusit. Të edhe prellat, pam, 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 pam. Ja u dhash mundësi një muj me malon si ma betë se geni lonë. Dup. Që nga imi duke që është i fortë. Kush e ka përmen më shumë? Ti dhe ashtë i pari. Alla, i të po erdi me mbjetë të dosa. Ti da është i pari e ta. Walter Prejka. E borda me tjo, bravo Walter Prejka. Wow. Pari di këpër, shë jam Walter Prejka. E ne këtu, bravo, e rdi vërtet, e kështu në gjithë dukom. Me nga mor me rrave. Gulli no. Unë e për nesër i lava. I lave që sot ato për nesër? Po që nësë të mos kemi jena mod ke qëtë që në gjithë. Unë nesër. Pëllaj unë nesërën. I kam në qëllim vete, do të qërëm qeni një. Isha me që, është vanë shumë. Isha dhe po qoha në erë, i këtë ato punët në ferë. Edhe një rashë në nesër t'jemi këshu. Unë do kontribuoj vetëm të... Unë do mërëmi vesh njëri me tjetë. Unë do kontribuoj vetëm të punë dhe shpisë. Po shqim. Êshtë tërë tavolinë në mbetë prapë. Për punët më të rënda. Ky ka vazin me plera, qo plera. Ja, me plera, ja, pa plera, roko, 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 roko. Kam zonë këtë është, kam zonë këtë pjesën të verandët. Merë zonën dhe verandët. Ndë merë banjo të jetë. E kërla Niko, si bote Niko gjitha. Në kërë në minim o sfitën e për. Qesë një fli në jesër. Një fli. Ku? Dhe në bashkë atë banjo banjo. Banjo, po, për në ora 2. Unë e për natën e mirë, lash. Në ora 1.30 e mundë sa pi kafe, no? Natë. Ti bërë të ngishtë taj në fundë. Në shumë e vonë e të është, si të vetë. I dofë në banqën. Këtë lonja. Po në e silë të. Kur të banqën, duhe zirë kam banqën tim të. Oh. E, po, së në e kërë nësë të dritë, në po.
Paga, a mund të ngjesh pak ngrohtë drejt. Te veranda. Zë që kanë atë nxehtë bot. Po, di. U, shtet që kanë pikën. Po zhvonë në bunë, dy ka marru prajmi. Dhe të dora mbi 4. 8, me më gjithë. Ju më 4 me gjithë mes po talën. Dy ka marru prajmi. Ora 7, ma. Ora në dy ka marru prajmi, po të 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 4 është ora, 3-4, unë dhe i të nga lutë 3. Në kemi se stola, nuk kemi. Për ditë kena. Stola dhe i kemi nesë. Pite të unë i para ditë të staj që shqare. Më presi për e në e këtë. Në poje. I tush ka mërë të misë. Ja. Mjelësa. Po ti te ku është? Gjumë. Do t'jetë brënda. Ojde, ojde. Gjumë që të shië. Një vë dërri. Kartë e trotë. It's clear. I want her to tell you herself. Së si gjumë si qingjë në nominim që jam. Kushtë nominim me 1, 2, 3, 4, Renisi 5? Renisi, Valeri, BBG, jo, Renisi jo, Valeri, BBG, Qiljeta, Mariana, kaq. Prap grupi 4 kemë. Prap grupi 4. Shumë fort.